Biznesit fason në vorë, Lulzim Bashaj premtoi se krahasuljes së taksave dhe datim fitimit, Partia Demokratike do të rrisë pagën minimale, 700 punonjësve. Basha u tha se me ardhjen në pushtet, demokratët do të zhbëjnë disa reforma të qeverisë Rama, një prej tyre ajo e pensioneve. Që t'ju bëjmë jetën pak më të lehtë gjithë secilës prej jush, e para është t'ju rrisim rrogën apo jo? Çmime më të ulura. Do të ulim çmimin e energjisë për 300 kilovatë parë. Po kështu fatura e energjisë për biznesin duhet ulet, sepse është rritur. Në vorë, kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha u ndali edhe në biznesin e Nikollaç Neranzit, ku bëri të qartë se Partia Demokratike do të jetë gjithmonë në krah të biznesit, i cili hap vende pune. Dhe ku shteti që sot është përballë jush me një makineri kriminale, shpesh herë duke abuzuar uniformën e shtetit, nesër do të jetë në krahun tuaj platforma jon për rritjen ekonomike dhe për vende pune me paga më të larta, është platforma e taksës së shesht 9%, 9% tatim mbi fitimin, 9% kontributet shoqërore, 0% taksë mbi dividendin, 15% tatim mbi vlerën e shtuar. Këto janë disa nga stimujt fiskal që ne do të japim si përmarrjes shqiptare. Me përfundimin e programit ekonomik, Lulzim Basha ka nisur një tur të prezantimit të alternativës së demokratëve në çdo qytet.